Në Kryeministri, përmes një ceremonie të veçantë, u zhvillua ceremonia e nderimit të komandantit të përgjithshëm të Guardia di Finanza italiane, General Armando Giuseppe Safarani, me yllin e madh të medaljes për mirënjohje publike. Në fjalën e tij, Kryeministri Edi Rama vlerësoi maksimalisht mbështetjen italiane në luftën kundër krimit. Ky është viti i 25 vjetorit të momentit kur historia mes Guardia di Finanzës dhe forcave shqiptare të rendit filloi të shkruaj dhe rezultatet operacionale të këtyre 25 viteve janë shumë kuptimplotë. 40.000 orë patrullime, 300.000 mjete lëndruse, qindra tonelata lëndë narkotike të sekuestruar dhe afro 1.000 persona të vënë për para ligjit. Është fat për ne dhe besoj që është edhe nder njëkohësisht. Në cilësinë e komandantit të përgjithshëm do ta mbajmë të gjitha nderet që i përkasin. Pra në cilësinë e komandantit të përgjithshëm e mbi të gjitha si një shtetës italian është një nder i madh për mua që të marr nga Zoti Edi Rama, të cilin e falenderoj për vëmendjen që më kushtoi, të medaljet e rëndësishme që sikur se thash do ta mbajmë me krenari dhe me gjithë respektin që ajo meriton. Ceremonia e sotme me rastin e 25 vjetorit të krijimit të njësisë së kufirit dytar është dëshmi e bashkëpunimit dhe miqësisë mes Guardias di Finanzas dhe forcave të policisë shqiptare. Nga ana e tij, komandanti përgjithshëm i Guardia di Finanza italiane, General Armando Giuseppe Safarana, me marrjen e titullit, ai i tha se do ta mbajë këtë dekoratë me krenari.